Përshëndetje, sot do të shikojmë disa ushtrime dhe probleme me punën, të cilën e kemi mësuar në fizikën e klasës së 12. Kur një forcë kryen punë, kemi thënë se një forcë kryen punë, kur ajo duke vepruar mbi trupin, arrin ta zhvendosë atë. Dhe puna është një madhësi skalare, njësia e saj është gjaur dhe një gjaur është barabartë me 1 newton her metër. Deri tashti kemi llogaritur punën e çdo force F, pra, që është e barabartë me vlerën numerike të forcës her vlerën numerike të forcës në drejtim të zhvendosjes her vlerën numerike të zhvendosjes, ose puna e një force F jepet me vlerën e forcës her vlerën e zhvendosjes her vlerën e kosinusit të këndit që formon vektori forcës me vektorin e zhvendosjes. Gjithashtu kemi llogaritur punën e forcës së rëndesës, që është e barabartë me prodhimin m her g her diferencën e lartësive të trupit sipas drejtimit vertikal në lidhje me një nivel referimi, të cilën ne e marrim h barazim me 0. Pra, diferenca H1 minus H2 është diferenca midis pikës fillimit dhe të fundit të lëvizjes së trupit vetëm sipas drejtimit vertikal. Gjithashtu, kemi llogaritur punën e forcës fërkimit, që gjendet me forcën e fërkimit, pra vlerën e forcës fërkimit, vlerën e zhvendosjes her kosinusin e këndit, ku këndi është 180 gradë, prandaj formula e llogaritjes së punës së forcës fërkimit është minus forcë fërkimi her zhvendosje. Le të shikojmë ushtrimet që kanë të bëjnë pikërisht me llogaritjen e punëve të çdo force, të cilën jo jepet në dhënat e problemës, me punën e forcës së rëndesës apo me punën e forcës fërkimit. Dy fëmijë tërheqin një ark duke ushtruar mbi të secili prej tyre nga një forcë 200 newton, ku këto dy forca formojnë këndin 60 gradë midis tyre. Forcat janë në këndin 60 gradë, po sipas drejtimit horizontal. Në këtë rast, kërkohet gjeni punën rezultante të kryer mbi arkun kur ajo zhvendoset 10 metra. Kjo është arka, kjo është forca që vepron fëmija i parë dhe forca që vepron fëmija i dytë. Të dyja forcat janë nga 200 newton, prandaj janë shënuar me F. Rezultantja e tyre është gjetur me rregullën e palogramit, po pavarësisht nga kjo, trupi zhvendoset horizontalisht. Ky do të jetë dhe drejtimi i lëvizjes së arkës. Dhe puna do të jetë barabartë me shumën e punëve që ushtron secila nga forcat, A1 plus A2. Atëherë sa është puna A1? Është vlera e forcës her vlerën e zhvendosjes her kosinusin e këndit. Meqense këndi midis dy forcave është 60 gradë, do thotë që ky kënd është 30 gradë. Kjo figurë gjeometrike është romb. Prandaj këndi është 30 gradë, sepse diagonalia që është dhe drejtimi horizontal i lëvizjes e ndan këndin nga kuniset në dy pjesë të barabarta. Pra F her S her kosinusin e 30 gradëve është puna e F1-shit ose puna e fëmijës së parë. Në të njëjtën vlerë ka dhe puna e fëmijës së dytë. Prandaj është 2 F her S her kosinusin e 30 gradëve. Duke i zëvendësuar 2 forca 200, zhvendosja 10 metra, kosinusi 30 gradëve 0.86, 3.420 gjaur. Në këtë punë mund të llogarisim edhe ndryshe, duke gjetur forcën rezultante her zhvendosjen her kosinusin e këndit që formon vektori forcës rezultante me zhvendosjen. Sipas figurës, meqense të dy forcat janë të barabarta, forca rezultante është sipas drejtimit horizontal dhe këndi midis forcës rezultante dhe zhvendosjes është i barabartë me 0. Prandaj ky është 0 dhe kosinusi 0 gradëve është 1. Po sa është forca rezultante? Shikojmë çik, forca rezultante, katërkëndshi është romb, duke bashkuar bënde C-n, kjo bie pingull, dhe forca rezultante, gjatësia e saj është AD-ja, që është dy fishi i AO-s, po AO-ja është projekcioni F sipas drejtimit horizontal, që është F her kosinusin e 30 gradëve, prandaj forca rezultante është 2 F her kosinusin e 30 gradëve. Prandaj është 2 her fs her s ose 2 f her kosinusin e 30 gradëve her zhvendosjen her kosinusin e 0 si është 1. Pra po të shikoj, kjo formulë dhe kjo formulë janë të njëjta pavarësisht nga metoda që unë përdora, me shumën e punëve apo me gjetjen e punës si forcë rezultante her zhvendosje her kosinusin e këndit që formon vektori forcës rezultante me zhvendosjen dhe vlera e saj na del 3.420 gjaul. Ushtrimi tjetër.
mbi një trup me mas 5 kg zhvendose 30 metra në veprimin e forcës 30 N paralele me zhvendosjen. Forca e fërkimit është 25 N. Llogarisni punën e plot të kryer mbi trupin. Atëre, shkruajmë të dhënat. Kemi trupin e vendosur në rafshin horizontal, vepron forca F 30 N paralele me rafshin horizontal, vepron forca e fërkimit 25 N në kahë të kundërt me lëvizjen, vepron forca e rëndesës dhe kundër veprimit në, ku forca e rëndesës dhe kundër veprimit kanë vlerat e barabarta. Trupi nga gjendja 1 shkon në gjendjen 2 dhe zhvendoset me S, ku vektori forcës dhe vektori zhvendosjes e kanë këndin 0 grad, vektori forcës fërkimit dhe vektori zhvendosjes e kanë këndin midis tyre 180 grad, vektori G dhe vektori N me zhvendosjen e kanë këndin 0 grad. Prandaj, përderisa thotë që llogarisni punën e plot, puna e plot është e barabartë me shumën e punëve të forcës F, të forcës G, të forcës N dhe të forcës fërkimit. Sa është puna e F-s? F her S her kosinusin e 0 gradve. Po puna e G-s, G her S her kosinusin e 90 gradve dhe është 0. E nës, në her S her kosinusin e 90 gradve dhe kjo është 0. Dhe punë e forcës fërkimit, forcë fërkimi e shpendosin e kosinusin e 180 gradve. Prandaj, me qënë se këto të dyja janë 0, puna e F-s, F her S, 30 N her 30 meter her kosinusin e 0 gradve që është 1, plus 0, plus 0, plus... Forcë e fërkimit 25 S ja 30, kosinusi minus 1, pra do dali 150 joule është puna e plot e të gjitha forcave që veprojnë mbi trupin. Shkurtimisht kam dhënë fjalët e problemës, ku mbi trupin me mas 120 kg vepron forca 200 N në këndin 30 grad me horizontin dhe trupi lëviz me shpejtësi 0.5 m për sekundë. Kjo është një shpejtësi konstante për 16 sekonda, sa është puna e forcës fërkimit dhe vet vlera e forcës fërkimit. Vepron G-ja, vepron N-ja, forca F, 200 N në këndin 30 grad, ky lëviz me shpejtësi konstante vepron dhe forca e fërkimit dhe zhvendosja së kur trupi kalon nga gjendja 1 në gjendjen 2. Atëherë, meqense trupi lëviz me shpejtësi konstante, puna e plot është e barabartë me 0. Puna e plot është puna e F-s plus puna e G-s plus puna e N-s dhe puna e forcës fërkimit është 0. G-ja dhe N-ja e kanë punën 0 sepse janë pingull me zhvendosjen. Atëherë puna e plot është vetëm puna e forcës F dhe puna e forcës fërkimit, që do të thotë, këto dy punë janë të barabarta po me shenjë të kundërt. Duke ditur se trupi bën lëvizje drejtvizore të njëtrajtshme me shpejtësi konstante, dim shpejtësinë dhe kohën, atëherë zhvendosja së është V her T 0.5 m në sekondë her 16 sekonda del 8 metra. Atëherë gjej punën e forcës F, F her S her kosinusin e 30 gradëve. 200 her 8 zhvendosja e 0.86 kosinusi 30 gradve, 1376 joule. Po kaq është dhe puna e forcës fërkimit për me shenjë të kundër. Atëre, puna e forcës fërkimit është minus forcë fërkimi her zhvendosjet dhe gjejmë forcën e fërkimit minus punën e forcës fërkimit për mbi zhvendosjet, duke zëmcuar vlerat minus me minus del plus dhe del forca e fërkimit 172 N. Kuptohet që këtu ne nuk na del shenja e forcës fërkimit sepse shenjën e kemi llogaritur që më përpara në kaun e saj që është i kundërt me zhvendosjen. Pra forca e fërkimit është 172 N, po në kahë të kundërt me kaun e lëvizjes së trupit. Ushtrimi tjetër, trupi me mas 2.5 kg në veprimin e forcës 50 N, gjitet në një rafsh të pjerët me këmbë pjerësie 30 gradë dhe lartësi 5 metër. Koeficienti fërkimit të trupit me rafshin është 0.2, gjeni punën e kryer nga secila nga forcat që veprojnë mbi trupin dhe punën e plot. Atëre, fillimisht do themi cilat janë forcat që veprojnë mbi trupin. Mbi trupin vepron forca e rëndesës. Ai tërhiqet nga forca 50 N dhe ngjitet në rafshin e pjerët. Pra vepron forca F. Nga anë tjetër, vepron dhe forca e fërkimit, sepse më ka dhënë koeficientin e fërkimit 0.2, e cila, pra ja ku është forca e fërkimit, në kahë të kundërt me lëvizjen e trupit. Dhe forca e kundërt veprimit në. Kam marrë si nivel H barazim e 0 nivelin e rafshit të pjerët. Atëherë, duam punën e secilës forcë dhe punën e plot. Duke qenë se mbi trupin vepron G-ja, N-ja, F-ja dhe forca e fërkimit, puna do tjetë me shumën e tyre. Vim një qik për të gjetur zhvendosjen. Me qenë se trupin gjitet lartë, shigjeta e zhvendosjes duhet jetë këtej, sepse thot trupin gjitet, pra zhvendosja së
është e tillë dhe jo kështu. Me qënë se dim këndin alfa të rapshit të pjerët, që është 30 grad, atëre, sinusi këti këndi alfa është hë për mbi së. Dhe prej këtej, unë gjej zhvendosjet së hë për mbi sinusin e 30 gradve dhe më del 10 metra. Gjë që unë e prisja, me që kjo është 30 grad dhe kjo është kateti 5 metr, hipotenuza do tjetë dy fishi I katetit. Dua punën e se cilës forcë. Atëre, sa është puna e forcës fë? Atëre, thamë që forca fë është paralele me zhvendosjen, shigjeta është për lartë. Dhe këndi është 0 grad, pra nda ishtë 50 her 10 zhvendosja, që sa po I gjetëm, 500 gjaur. Sa është puna e forcës e rëndesës, trupin gjitet, është minus më gh, ku hë është disniveli, mi dispozicionit filestar, në fund të rafshit dhe ati në maj të rafshit, minus 2.5 her 10 her 5, që është lartësia, minus 125 gjaur. Sa është puna e forcës fërkimit, forcë fërkimi e zhvendosjet her kosinusin e 180 gradve. Sa është forca e fërkimit në rafshin e pjerët? E përmëndëm edhe kur kemi folur për forcën e fërkimit. Myher në, myher g, ypsilon. E shikojmë dhe njerë, pse me g, ypsilon? G, ypsilon ishtë përbërsja e gës, pra kemi zbërthyër forcën e rëndesës në dy përbërse. G ypsiloni është përbërësja e gës pingull me rafshin, nëja dhe gëja kam vlerat barabarta, se trupi nuk lëvisi pas ati drejtimi. G ypsiloni është kateti janë shkruar këndit alfa, dhe kjo është alfa sa që shky, si kënde me brinë përkatsisht pingule, kemi thënë. Atëre, nëja është G ypsilon, my G her kosinusin e këndit alfa. Prandaj, punë e forcës fërkimi do tjetë 180 grad, kosinusin 180 grad është minus 1, Forca e fërkimit është my më g her kosinusin e 30 gradve, her zhvendosjen së, duke zënsuar vlerat del minus 23 gjaur. Puna e nës është 0, prandaj puna e plot është me shumën e tyre, 500 minus 125 minus 23, barazi me 332 gjaur. Atëherë, cila është rruga që ne ndoqëm për zgjidhjen e ushtrimeve që kanë të bëjnë me punën? Për të gjetur punën ku mbi trupin veprojnë disa forca, qofte dhe një forcë, ne duhet pa tjetër të vizatojmë forcat që veprojnë mbi trupin, në mënyrë që të dim nëse këto forca, çfarë këndi formojnë me zhvendosjen. Shkruajmë të dhënat, shikojmë këndin që se cila prej tyre do të formojnë me zhvendosjen, kujdes njësit në sistemin internacional të njëzive, logarisim punën e se cilës force, vlerën nëse e kemi apo jo, dhe vlerën e zhvendosjes dhe këndin, dhe logarisim punën e se cilit. Logarisim punën e plot, kujdes shënjat, dhe pasaj bëjmë analizën e zgjidhjes së problemit tonë. Faleminderit.